Qeveria e Kosovës pritet të bëhet me ligj këtë vit. Pasi kështu është paraparë me planin e saj legislativ për vitin 2016. Një ligj i tillë ishte paraparë edhe vitin e kaluar në planin legislativ të qeverisë, por që nuk ishte proceduar për në kuvend. Artan Canhasi nga Instituti Demokratik i Kosovës thotë se një ligj për qeverinë nevojitet më së shumti në kohën kur kemi një qeveri në largim. Gjatë përvojës që kemi pasur deri tani kemi vërejtur që dy herë rrogat e nënpunësve civil janë rritur gjatë periudhës kur një qeveria ka qenë largim dhe një kontratë shumë me qindra miliona është nënshkruar për shtrimin e autostradës drejt Shkupit nga një qeveri në largim. Zakonisht këto nuk janë kompetencat një qeveri në largim. Profesori universitar Flamur Hyseni thotë se nëse do të kishte një ligj për qeverinë, do të përcaktoheshin kompetencat e saj si organi përbashkët. Po ligji bazë për qeverinë do t'ia përcaktonte funksionimin dhe fushëveprimin qeverisë, në cilat si do të funksiononte, cilat do të jenë sektorët e përhershëm të qeverisë, ministri, departamentet, cilat do të jenë këto, cili do të jetë pozicionimi, cili do të jetë tretmani i ministra. Ndërsa juristi Blerim Burjani tha se një ligj i tillë nuk është miratuar deri më tani për shkak të kompromiseve politike që janë bërë ndërmjet subjekteve politike që kanë hyrë në koalicion. Andaj nuk i ka konvenuar askujt që të ketë paraprakisht një ligj i cili do të fletë mirë të saktë dhe mirë decisive për numrin e dikasterëve dhe format e punës të këtyre dikasterëve, normal që kishte me ndiku që edhe buxheti mos më rendu shumë dhe mos me bash shpenzime të mëdha. Burjani tha se ligje për qeverinë, po ashtu do të ndalonte që partitë politike të mos i shkaktojnë dëme buxhetit të vendit duke krijuar dhe ministri të tjera, pasi sipas tij, rendim për buxhetin janë edhe 23 ministri të tanishme.